Nga tjetër kush. Okej. Po, bëhet shoqni e Dionisit. E ke pas edhe një dhuratë tjetër që në media është përfol shumë. Fatkeqësisht video nuk kemi mujt me siguru, po që krejt po e dim për çka po flasim, për dhuratën që është cilësu që ka qenë nga Dionis Biba. Sa ka qenë në vërtet? Unë e Dionis Bibën e njoh si shok, nuk kam kurgjo me ta. Thjesht ka qenë prej anës tina, prej anës shoqnisë tij, edhe që ka pas qef normal me më respektu edhe me e pru një helikopter në. Do me dhurata ka qenë nga Dionisi? Jo, dhurata ka qenë nga tjetër kush. Okej. Po, bëhet shoqni e Dionisit. Që do me thonë? Që do me thonë, nuk është Dionisi, po është një person tjetër që e ka Çfarë raporte ke pas me atë personin? Kam shumë raport mirë me atë personin, edhe falenderoj publikisht shumë. Po duhet me zbulu diçka. Nuk ka shans, nuk ka ftyrë publike. Me hy në këtë studio dhe mos me zbulu diçka të re, nuk ka mundësi. Nuk ka ftyrë publike, nuk e thom emrin, nuk e kam thonë asnjëherë kurrë. Okej. Edhe nuk isha pas qef, sepse normal që. Por, a është vetëm shok, apo diçka më shumë? Ndoshta edhe ma shumë, po unë e kom thonë gjithmonë që është shok. E kam një shok shumë të mirë që më ndjek në çdo hap temin, më respekton, më jep motiv, edhe. Kaq. Kaq. Okej. Edhe që e du shumë. Edhe që e don shumë. Një shok që të sjell trëndafila, edhe që e don shumë. Po, e du shumë. Që ka Okej. Po du me u ndalë edhe pak te hyrja jote në Big Brother. Je përmend shumë që ki me hy, njerëzit e kanë ditë sigur që ti ki me hy, nuk ke hy. Tash pas eksperiencës tënde në fermë, nëse veç merr prap ofertë për Big Brother, a kishe hy? Po, kisha hy. A mendon që kishe mujtë me ia dalë e mbyllur 3 muj? Po, unë e prap tham që kisha hy në fermë 3 muj, nuk e kisha pas problem. Po, unë e kom pa vetën që jam ma shumë për Big Brother, për shkak që Big Brother i lyp debate. Në fermë nuk kom pas, nuk, jo s'kom pas, po nuk ke mujtë me pas debate për diçka, se nuk u kanë ferma për debate. Edhe unë e po them që ferma është ndër eksperiencat ma të mira edhe e publikoj kështu publikisht produksionin e krejt ata që kam vendosë me marrë mu, se u ka një gjo që kur njëtë se kësha mësu ndoshta. Po, në Big Brother, e di që ja kësha dalë me debate. A mendon që e kështë fitu Big Brother? Pse jo? Normal që secili njeri don me marrë fitorën. Okej. Qysh e ke po në përgjithësi Big Brotherët e kalum? Qysh kanë qenë për ty? Mirë kanë qenë. Secili e ka pas atë të vetën, mas shumë të më ka pëlqy pjesa e lojës Gjenetës, që ka pas debate shumta me njerëz, edhe vazhdon me pas debate në për emisione, kështu që Gjeneta ka kallzu vetën që jam qysh u kanë shpi, është edhe jashtë. Për tjerë, nuk është që i kom këqyrë shumë. Okej. Nur, ne i kemi edhe disa pyetje blitz. Janë 10 pyetje edhe veç më përgjigjesh. Shpejt dhe mirë. Okej. Ferma VIP apo jeta në Dubai? Ferma VIP. Okej. Qytet apo fshat? Fshat. Okej. Ndru krejt.